Rreth 3 vite më parë në këtë maternitet erdhi në jetë një vajzë, e shëndetshme dhe me të gjitha parametrat jetësor normal, por me një kërcënim të madh, rrezikun për të qenë bartëse e virusit HIV, sepse nëna e saj ishte e prekur nga kjo sëmundje. Ende pa lindur, kjo vogëlushe u ndot përpara vështirësive, sepse asnjë mjek nuk merrte përsipër ta sillte atë në jetë. Ne u njohëm me këtë histori dhe bëm të mundur që autoritetet e maternitetit Koçë-Gluzheni të merrnin përsipër dhe të trajtonin rastin. Kishte një operacion i zakonshëm për stafin ton, hyn në operacionet që kryen për ditë normalisht. Nuk ishte asgjë të veçantë, veçanta që ishte një paciente e cila është e infektuar me HIV pozitiv, do të thoshte që ne të merrim masa për të mbrojtur diçka më shumë se sa zakonisht. Ndërkohë gjithë periudha e shtatzënisë së gruas ishte një mak. Mjeku i cili ndjek shtatzënin tënde e di që ti je HIV pozitiv? Po, e di. Nuk ka pasur problem për këtë? Nuk pranon, por e ke menduar. Po si e ndjek shtatzënin? Thjesht bën një eko, asgjë tjetër. Nga studio e pasdite në Top Channel, nëna kandidate e cila do të sillte në jetë fëmijën e saj të tretë, mori garancinë e drejtores së maternitetit se rasti i saj do të trajtohej nga mjekët e këtij institucioni shëndetësor. Ne shprehim gjithë gatishmërinë tonë si institucion, unë marr përsipër ta them këtë. Dhe zonja do jetë vërtet e mirëpritur aty, pa diskutim. Por, cila ishte historia e nënës 30 vjeçare me HIV? Si e kishte marrë ajo virusin dhe çfarë ndodhte me bashkëshortin dhe fëmijët e saj? Kam 5 vjet që e kam pësuar që e rëndi pozitiv, kam 2 fëmi, edhe atë kam të infektuar një pozitiv. Pra ki kishtë familje? Po, po, edhe burri. Çifti, as që e imaginonte se me qëfar drame do të përbalej martesa e tyre, sëmundjen do të mësonin pas i kishin siel në jetë 2 fëmi. Djalin e kemi pas vazhdimisht me temperaturë dhe i në shtrumë të rapë, aty bëmë analizat ke shëpërja dhe dëndëm me të gjithë me pozitiv. Asë një nuk e dim. Asë tapë? Jo, absolutisht. Asë një. Edhe pse me 2 fëmijë të prekur nga HIV, nëna mbetet sërisht shtatzën. Kjo ishte thjesht një rastësi dhe nuk e pritshë. Po ja që nodhi dhe shkova për të hjetë fëmijë dhe nuk të gunë që jemi kështu HIV pozitiv dhe nuk pranuam. Një, e më rao pa thashë që jo nuk e hikim. Në fillim nuk pranuan mje këtë të dajqin? Në fillim nuk pranuan mje që isha HIV pozitiv. Më rao pa thashë nuk e hikim. Si vijon sot historia, dhe çfarë ka ndodhur me familje në këto 3 vite, dhe beben e ardhur në jetë pikërisht në këtë maternitet.